Edhe pikërisht te burimi ku nul se vdoja. Aty bëhet një katastrofë. Gururi asipër hjell gjitha meturinat mi burimin, në lumin rasek. Bëhen gërmime, drejtorit i kana bëhë thirrje para 3 vjetve, edhe kolqua një dokument që nuk i ban asi gjonë. Sot janë pasojat asaj punë. Prandaj i bëjmë thirrje çdo ministrie si ka ndorë për këtë punë, që të zhdukun guroren si ashtë 90 gradë mi burimin. Mledhen e bjen prue, proni i kalon direkte në burime. Aty po na desin fëmia nga uji i papishim, edhe drejtori nuk nep kur shfar zhidhet sot e 3 vjetë. Marveshjen e për drejtorin kanë gjetë, por aja nuk ka marveshje që zjell punë nëse ujësjellësit nuk i vuan filtra, pra nëse ujësjellësit nuk i vuan filtra, nëse ujësjellësit nuk pastruhet, nuk zhbllokohet pe inerteve, edhe nëse guroria nuk hiqet pe aty. Problematika ka me kanë gjithmonë. Sa i përket problemeve të përsa i përket problemeve të ujësjellësit në njësinë administrative postri, protesta e banorëve e vazhdueshme. Ne bëmë një takim me drejtorin e ujësjellësit, ku i thamë problemet tona, problemet e banorëve, një përfaqësi të banorëve. Sipas detyrave dhe kërkesave tona, drejtori na dha një përgjigje, nga që dje ka bërë verifikimet në vend, dhe nuk do ketë asnjë punim afër burimit ujësjellësit për sa i përket gërmimeve në prru dhe helleve të inerteve, dhe me shterjen e prurit të Rasekut do bëhet ndarja e burimit ujit nga uji i pronit. Për sa i përket problemit ujit, ndarja e ujit pronit me burimin, besoj që do jetë zgjidhje për sa i përket çështjes ujit. Çështjet tjera të inerteve dhe gurve janë çështje që ju takojnë institucioneve dhe ministrive, që ju bajnë thirrje, shfrytëzojnë një rastin për jush, që të marrin masat e duhura për këtë punë. Unë jam Shkëlqim Sykaj, imami i xhamisë Dragoçi, ka marrë nemën të zonës teme për këtë shqetësim shumë madh dhe taku me drejtorin këto të ujësjellës kanalizimeve. Shqetësimi është realisht i madh në zonë, sepse ka kohë gjatë që është uji i papishëm, bile i pavlerëshëm edhe për mula. Drejtori tha se jam informuar për situatën dhe besoj se do ta zgjidhin gjatë pranverës, do ta zgjidhin komplet situatën. Nëse mban fjalën bashkë me institucionin e tij, Zoti nderoj, për ndryshe ne si postrim do ta ketë prapë këtu. Kena gjetë një marveshje dhe ne do shkojmë shtëpia tona me shpresën se institucioni do ta zgjidhin këtë çështje. Unë jam Zamri Milani, banor i fshatit Domën, Milan. Urdhoni, kjo është ujë që pim, që konsumojnë sot. Ka këtu 8 muaj që na konsumojnë këtë ujë. Pra prej kuj, prej një deklarate që ka bërë zotnia këtu që thotë ujësjellësi është 2 km, kur aja nuk është mi 100 metër largësi që punojnë ata me çekiç. Pra, na dole që me nërhy direkt prokuroria, në qovë se nuk banë gjohë ajo, na të qkojmë në spak. Në qovë se asë pak nuk banë gjohë, dhe në Strasburg të të qëmë këtë qështje. E ka të venosën nuk dërojmë mo, ashtë funi, i kja ashtë funi, nuk ka mo tolerime. Po ata një takim me administratorin, edhe me një përfasi për e 4-5 përfasus ashtë banorëve të posrips, faktikisht aty ka një problem, që bashkohen ujnat e projt me burimin, por ne kena inspektu situatën në teren dhe me degën teknike, në bashkëpunim me drejtorinë e përgjithshme të akumit Tiranë dhe me Ministrinë e Linës, do të bëjmë mujton një zgjidhje teknike optimale që uji i burimit tjetë i ndarë nga uji i projt. Ne ujësjellësit dhe drejtoria ujësjellës kanalizimeve nuk jep leje për gurore, asë për landërësorë dhe asë për aktivitetet të ndryshme. Ne shofim vetëm ujësjellësin, por kini parasysh se ujësjellësi i Shkodrës ka trashigu një të ardhme nga 10 komuna, si sot janë njësi administrative, dhe ka nevoj shumë për nërhyrje në të gjithë njësit administrative që mullën bashkia Shkodrës. Zgjidh përfundimisht problemin. Ujësjellësi është ndërtuar rreth viteve 74-75, janë bërë ndërhyrje të tjera mrapa, por nuk është pa me themel zgjidhja teknike që duhet me dhanë ujit burimit. Ne në analizat që bëjmë, uji është i pishëm dhe ka pas ditë me shi në gjyrë, por këtë s'jam kompetent unë për të thonë këtë e thonë laboratorë dhe teknikësin që janë për këtë punë.
Dojnë e bishëm, po këtë e bishëm, lup, jo njerëzit. Se ne cam ce.